të nderuar dhe të respektuar vëllezër besimtar, edhe sot me lejen e Zotit të Madhërisëm do të vazhdojmë të flasim diçka në lidhje me një porosi, një këshill të madhe që ka ardhur pe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe në fakt i paralajmëron 3 çështje të cilat nëse veprohen qoftë për individit apo për shoqërisë, rrezikohet që të zbret në ndëshkimi i Zotit në këtë botë, para se me arë në botën tjetër, dhe bën sebeb për prishjen e familjes, shoqërisë dhe njerëzimit në përgjithësi. Në këtë hadith na thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam 3 gjëra e përshpejtojnë të keqen, e ngutin me një farforme të keqen. E para thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shkëputja e lidhjeve farefisnore ose lidhje familjare bën sebeb që të vjen e keqja shpejt dhe të shkatërrohet e mira me shpejtësi të madhe. Dhe për këtë çështje kemi fol në xumat e kaluar. E dyta prej shkaqeve që e përshpejtojnë ndëshkimin e Zotit edhe që rregullohen familja, shoqëria kështu me radhë, është tradhtia. Dhe në dersën e kaluar i tham në 2-3 fjalë lidhe me këtë smundje shpirtërore që mund ta posedon njeriu, e pastaj bëhet sebeb për shkatrimin e shumë çështjeve në familje dhe në shoqërinë në përgjithësi. Dhe tham se tradhtia është një term shumë i gjanë në Islam, edhe është një lloj cilësie që shtrihet begijat në shoqëri. Forma, mënyra se si tradhton njeriu janë të ndryshme, por cila do që të përdoret ka të bëjë me një shkak që e përshpejton hidhërimin e Zotit Madhërisëm dhe e shkatron familjen, shoqërinë dhe rrethin në përgjithësi. Kjo ka cilësia e dytë që na porosit pejgamberit të distancohemi prej saj. Dhe e treta, vëllezër, dhe sot këtu do të fokusohemi prej shkaqeve që e destabilizon shoqërinë, e prish shoqërinë dhe e përshpejton ndëshkimin e Zotit Madhërisëm, është gënjeshtra. Domethënë prej shkaqeve që e hidhrojnë Zotin e Madhërisëm, dhe Zoti i Madhërisëm e tërheq mëshirën për njerëzve. E pastaj kur tërheqet mëshira për njerëzve, vështirësohet jeta, edhe individit, edhe familjes, por edhe shoqërisë në përgjithësi. Domethënë nëse heq Zoti dorë, që thot populli, ose nëse mëshira e Allahut mungon në shoqëri, defektet janë shumë të mëdha. E një prej shkaqeve që hidhrojnë Zotin e Madhërisëm edhe e zbret në ndëshkimin është gënjeshtra. Vëllezër të ndershëm, kjo temë e gjanë, po ne po e përmendi vetëm si shkak. Sepse jetojmë në rrethana kohore që pothuajse kjo smundje shpirtërore është për hap më të madhe. Gënjeshtra u bën mjeshtri, sa që shkojnë kaq larg njerëzve që llogaritin aftësi. Me gëny dhe me mashtru njerëz, dikush e konsideron ta si aftësi, si mençuri të tij. Në realitet, gënjeshtra është prej smundjeve të rënda shpirtërore që e dëmton imanin, besimin e besimtarit dhe i shkput shumë shpejt lidhet me Zotin e Madhërisëm. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se gënjeshtra është me një farforme brumi i të këqijave. A keni pa për shembull pe brumit sa sa ne bën të mira në këtë dunjë, e pejgamberi ka thonë brumi i gjitha të këqijave apo nana e gjitha të këqijave është gënjeshtra. Si të fillon me gënjë njëri, qoftë në jetën e përditshme, qoftë për ndaj detyrë, qoftë për ndaj kujt diçka, ai më njëherë fillon me hy në rrugën e shkatrimit. Për këtë arsye kanë pyet pejgamberin dhe i kanë thonë, a gabon besimtari? Ka thonë, po, gabon. A gjunaçar besimtari? Po, të gjithë jemi gjunaçar. Kur i kanë thonë, a gënjen muslimani? Ka thonë, s'gënjen. Thotë, si të gënjen?
s'ka të bëjë me islam kuxhama. Pse? Sepse gënjeshtra është themeli mbi cilën ndërtohet e keqja në jetën e kësaj bote. E ne po jetojmë me një kohë vëllezër që shpesh na bie edhe me pas situata të ndryshme se si gënjeshtra u bë model i jetës, qoftë në familje, qoftë në shoqëri, qoftë në punë, qoftë në biznes e kështu me radhë. Për këtë arsye na thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se këto tri shkaqe, këto tri vepra e hidhrojnë Zotin e Madhërisëm dhe zbresin ndëshkimin e Allahut xhalla wala. Zoti i Madhërisëm ka thonë në Kur'an: Inna Allahe la yahdi man huwa musrifun kadhab. Thot Allahu xhalla wala nuk e udhëzon, nuk e drejton, nuk e përmison ata i cili gënjen. Pra i kometu njëtën këse bote duke mos e kuptu të vërtetën. Kometu njëtën këse bote duke mos e shiu kur të mirën, sepse thjesht e kam mbulu të mirën me një të keqe që quhet gënjeshtër. Vëllezër të ndershëm, gënjeshtra në besim e nxjerr njërin prej imanit. Për shembull me gënjy për Allahun, dhe me gënjy diçka për pejgamberin, dhe me gënjy diçka për Kur'anin, të nxjerr prej feje, del prej imanit. E sot kemi shumë të lahëzhe të mëdha njerëz që flasin për Zotin, çka ti ndeket. Flasin për pejgamberin, çka ti ndeket. Flasin për librin e shenjtë, çfarë ti ndeket. Këta nëse i shpifin, gënjejnë të dalin prej dinit Allahut azza wa jall. Po se kemi temën këtu sepse është temë akides dhe na merr kohë. Unë po flas në rrafshin social, këtu do të fokusohena më shumë. Vëllezër, në jetën e kësaj bote njeri ka ambicie. Dhe duhet me pas ambicie. Sepse në këtë dunja pa shpresë, edhe pa pas ambicie nuk jetohet. Duhet me pas shpresë shumë të madhe për gjërat e mira që vijnë, sepse kjo është rregull për me arrit gjërat e mira. Dhe e dyta duhet me pas ambicie. Këtë dunja besimtari ka ambicie të mëdha, me ndërtu familjen, shoqërinë, me lënë gjumë shumë më radh. Mirë, po në asnjë rast, në asnjë mënyrë nuk ban me përdor gënjeshtrën si rrugë e cila çon te suksesi. Sepse Zoti i Madhërisëm e ka garantuar që s'ka sukses në fjalë, në vepër, në çka do tjetër, nëse e ke përdor gënjeshtrën si rrugë. Nuk ka sukses. Sepse ne kena me kërku risk për Zotit. E qysh muna me mashtru Zotin nëse ne gënjem në dunja, për shemb, qysh muna me mashtru Zotin? Kur risk e ndor Zotit, qysh e mashtrojmë? Qysh muna mi arrit qëllimit me diçka që s'është e saktë, s'është e vërtetë? Për këtë arsye vëllezër kanë thonë sa bukur dietarët e mëdhaj ku kanë folur për këtë temë. Kanë thonë sinqeriteti është garancion, është siguri. Kurse gënjeshtra është frikë dhe trishtim. Çka nënkupton sinqeriteti është garancion? Një shembull thjesht edhe në biseda, kur flet me njerëz të sinqert, por çfarë do teme që të folë? Ke pa qysh nihesh i sigurt? Nihesh i qetë? Por çfarë do bisedesh që flet? Edhe nëse rritet biseda për gjëra të mëdha, ti ki garancion, thu, po, se kjo i sinqert. Vesh ndrohe personalitetin. Nëse flet me gënjeshtarin, çfarë do teme që flet? Deri te premtimet e mëdha, deri te projekte e mëdha. Ti s'nihesh i sigurt. Edhe u bisedova, po nuk i besohet këtij. As për gjëra të vogla, as për të mëdha. Pra gënjeshtra vëllezër është shumë smundje e rëndë, e që po provohet në jetën tonë bashkëkohore me ushit kjo gënjeshtër si mençuri, si aftësi. E kur në asnjëherë në histori, as të kaluar, as tashmën, as të ardhmen, gënjeshtra s'mund me qenë mençuri. Thjesht një cilësi e keqe, negative, e cila shkatron shoqëri, shkatron familje, shkatron njerëz e kështu me radhë. Për këtë arsye na ka porosit
Allahu xhallahu ala në Kur'an që të hjek me dorë prej kësaj sëmundje shpirtërore dhe pastaj bëhet sëmundje dhe shoqërore. Bëhet model në shoqëri, edhe kur kush mos e ka derë që po e bardh me vetin një cilësi e cila i kushton nesër në ahiret, begishon para Zotit të Madhrishëm. Sepse Allahu po thotë nuk shpëton gënjeshtari, nuk fiton gënjeshtra dhe s'mund me ecë drejt, sakt, sigurt ai i cili i përdor të mekanizma për të arritur qëllimet e saj bote. Vëllezër të ndershëm, nëse lexojmë Kur'anin, e gjejmë se Zoti i Madhrishëm i ka mallku disa punë. Qysh i ka begatu, i ka beku disa punë të ndershme, Zoti i ka mallku edhe disa punë të këqija. Një prej njerëzve që është i mallkuar te Zoti i Madhrishëm është gënjeshtari. Një prej njerëzve, pe kategorive të njerëzore që Zoti i Madhrishëm nuk e don, nuk jep bereqet në jetën e vet dhe nuk e shpërblen nesër në ahiret, është gënjeshtari. Dhe Zoti i Madhrishëm thot në Kur'an, fa naj'al la'natullahi 'alal kadhibin. Dhe ne kemi mallkuar, e kemi vendosur një kriter dhe i kemi mallkuar gënjeshtarët. Ata të cilët e kanë përdorur gënjeshtrën për interesa të tyre në jetën e kësaj bote. Njeriu ka gënjur edhe përballë Zotit të Madhrishëm, ka gënjur edhe në raport me pejgamber, ka gënjur edhe në raport me libra të shenjta, por s'u ka ndryshuar të vërtetën, s'u ndryshon qëndrimin e Zotit të Madhrishëm dhe s'u arrin qëllimet në jetën e kësaj bote, sepse ai i cili vendos për gjithçka është Zoti i Madhrishëm. Unë po e tham një hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, provoj ta mbylli këtë temë sepse do të flasim për tema tjera që të kuptojmë për çfarë po bëhet fjalë. Vëllezër të ndershëm, pejgamberi sa me një hadith i përmend dy cilësi të kundërta njëra me tjetrën. E përmend sinqeritetin dhe thot, sinqeriteti thot të dërgon në veprat e mira. E veprat e mira të çojnë në shpërblim, e shpërblimi të çon në xhenet. Thot inna sidqa yahdi lil birr. Sinqeriteti çon te veprat e mira. O innal birra, e pastaj e mira çon te shpërblimi. E pastaj shpërblimi thot çon në xhenet. Kjo është rruga e sinqeritetit. Do me thonë sikur se me kanë me dy traka jetë e kësaj bote. Kjo jyp në trak të sinqeritetit, në trajektore të sinqeritetit, nuk pret kur gjatë tjetër përpos me mri në veprat e mira, e veprat e mira më të kthy në benefit në këtë botë dhe pastaj më të kthy në shpërblim në botën e përjetshme. Po nëse ke ndru trakën dhe ke hyrë në trakën e gënjeshtrës, dhe Rasulullah i thot gënjeshtra çon në punë të këqija. Punë të këqija çojnë në ndëshkim. E ndëshkimi pasaj çon në xhenem. Pra kush ka hyp në trak të gabuar të jetës, e përdor gënjeshtrën si rrugë të jetës së vet, kur ai nuk ka me prit mirë pas së rrugë. E ka garantuar Zoti i Madhrishëm që kur përjet ti s'mundesh me prit diçka mirë nëse e në trak gabune. S'mundesh. Por ki me prit për gënjeshtër gjithçka keq. E kur vjen e keqja, a vjen nesër, mas nesër, ajo është çështje e Zotit të Madhrishëm, por që kemi përballë me të keqen, nuk ka dyshim. Për këtë arsye besimtari e zgjedh të sinqertën dhe nuk e zgjedh gënjeshtën. Madje vëllezër të ndershëm, thot pejgamberi alayhis salam me një hadith, sa më shumë t'i afrohemi fundit të jetës kësaj bote, thot aq më shumë shfaqen gënjeshtarët. Dalin në skenë gënjeshtarët. Bile ka paralajmëruar pejgamberi sa një kohë që nga njerë ku të analizon njeri thu vallë, ose thu inshallah Zot nuk e mërimi që atë kohë. Qysh pas kanë me kanë njerëz. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do të vjen koha në shoqëri të shfaqen gënjeshtarët.
thot sa herë të flet, sa herë gënjen. Mi po çuditërisht sa herë gënjen, sa herë i besoj njerëzit. Edhe thot kjo merr përsipër me fundos fatin e vet dhe fatin e popujve të vet në ahiret. Dhe thot vjen një kohë që të sinqertin kanë me akuzu për naivitet. Sinqertit kanë me thonë, kanë me bo me gisht njerëz. Kanë me thonë, s'ka kur gjo për ti sepse kjo është naiv, kjo s'kupton. Në realitet kjo ka frikë me hy në atë farë teritorin e gënjeshtrës. Edhe distancohet prej saj, njerëzit kanë me akuzu, kanë me thonë, kjo s'di, se kupton. Ma di e thune, ku jeton ti? Keni pa vëllezër, kur të bëjmë gjunahet mëdhaja, që si mana stoka, edhe thu njerëz dhe zban mi bëjmë të zene. A di shka të taj? Thot ku jetu ti? Ta shka dalaj në bankën e gjikusit, dhe akuzon e gjykon të sinqertin, dhe dhe pse ti ku jeton? Ore ku jeton ti, jetoj edhe unë. Por ka dallim, janë dy fusha që zban bashk. Janë dy personalitete që zban bashk. Janë dy qëndrime të pakrahasueshme njëra me tjetrën. Ti po flet për një botë krejtësisht banale, e pandershme, dhe tjetri po flet për një botë që reale, sinqert. Për një parim që ka vendosur Zoti dhe që du të bëjmë përmbaj njerëzit. Pra ka arë një kohë vëllezër që ne me një farforme po ja akuzojmë njerëz të sinqert për naivitet. Thomi ky nuk di, ky se kupton kohën, ky si kupton rrjedhat. Dhe të krijohet përshtypja se këta që gënjejnë edhe janë fushë gabune, janë të paprekshëm, janë ku me di çka. Ndërkohë që janë njerëz sikur na, por ata e kanë zgjedhur rrugën e gabune, e ne si musliman nuk e zgjedhim rrugën e gabune. Ata e kanë zgjedhur një model tjetër të jetës, ne kemi një model tjetër të jetës. Ne e dim se në këtë dunja i na tulon xhurin, i na tu shkruan fletore për me lexuar nesër para Zotit. Dhe nuk duam që të shkruajmë fletore tonë diçka që na turpron nesër për Allahu xhallahu ala. Nuk dojmë të shkruajmë diçka që nesër ja shohim sherrin para Zotit të Madhrishëm. Unë për shkak edhe të kohës që ka kërkuar me thirrë zanin, po e përfundoj këtë temë me emrin Allahut Azza wa Jall, me fillu me diskutu për tema tjera, duke lutur Zotin e Madhrishëm që të na i përmirëson gjendjen, neve muslimanëve në përgjithësi dhe njerëzve po ashtu, të na bën të dobishëm për familjen, për shoqërinë, për shtetin, për rregull, për vendin ku jetojmë, të na bën të mirë sepse në këtë dunjë kemi ardhur me lënë gjurmë pozitive dhe jo me ngarku fletorën e jetës me gjëra të cilat s'na takojnë. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.